Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Të nderuar vëllezër xhamatlin, të nderuar besimtarë, falenderojmë Allahun, salavatet i dërgojmë Muhammedit alayhi salatu wassalam. Thot Allahu tebaraka wa taala: "Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq." Çdo punë, çdo vepër, çdo send, çdo pasuni që e ke ti përreth teje, përreth vete, ki me lon këtu. Wa ma inda Allahi baq, kurse çdo punë, çdo vepër që ki bërë për Zotin, ki me marrë shpërblimin për ato vepra, po edhe për gjurmën që ki lën. Edhe për gjurmën që ki lën, ki me marrë shpërblimin tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Të nderuar vëllezër xhamatlin, shkurtimisht do ta përfundoj hutbën inshallah vetëm me një hadith pejgamberit alayhi salatu wasalam, cilat janë ato vepra apo shpërblime apo sadakat rrjedhshme, ato gjurme të vazhdueshme dhe pas vdekjes. Unë po du me ditë, një ditë ko me ndru jetë. Këtë kena me ndru jetë. Unë po du me bo diçka, me bo një vepër, një punë, me lon një gjurmë, me lon një sadaka, me bo një vepër që ajo vepra mu bo shkak, që unë në vorë, se vapët me më ardhë më në vorë, deri në ditën e kiametit. وقد جمع بعض أهل العلم الأحاديث التي جاءت في الأجور التي بعد الموت فبلغن 40 حديثا كلها أحاديث تبين بعض الأجور التي تبقى لك بعد الموت. تندروار ليزر ولما ديتارة إسلام يكان برمبلت ديكون 40 حديثة يكان برمبلت 40 حديثة كتو 40 حديثة تريجوين vlerën e sadakas të rrjedhshme. Ti kur e bën një punë, një sadaka, që ajo sadakaja jote dhe kur jeti në botën tjetër ka me qenë e vazhdueshme për ty. Se vapi ka me vazhdu deri atë ditë kur kemi këtë taku Allahun subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu për disa vepra, të cilat janë se vape të vazhdueshme edhe pas vdekjes. 7 vepra. 7 vepra që jenë sadakatul gjari në gjuhën arabe i thuajnë, sadakat rrjedhshme. Ti qose e përcakton një vepër e bën, që kjo sadakaja jote ka me qenë rrjedhshme dhe ti në vorë, ka me vazhdu se vapi yt tek Allahu subhanahu wa taala. Do ta lexoj vetëm hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, rawahu Ibn Majah, transmeton Ibn Majah, an Abu Hurairah radhiyallahu anhu, transmetohet prej Abu Hurairës, i cili ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, inna mimma yalhaqu al-mu'mina min 'amalihi wa hasanatihi ba'da mauti, të 7 gjëra prej të cilave përfitojnë besimtarët edhe pas vdekjes, ndërsa ai gjendet në vorë. 7 vepra ka me përfituar njeriu pas vdekjes, vepra të vazhdueshme kurse ai është në vorë. E para, ilman 'allamahu wa nashara. Ka mësu një dituri të khairit, ka mësu për vete, edhe qatë dituri e shpërndan të këtjertë. E dish një hadith pejgamberit alayhis salam, për shembull, e ke mësuar një hadith pi hoxhës apo e ke lexuar vet. I thu vllaut, o vlla, ka thënë pejgamberi alayhis salam, vllau ton musliman, djalit, vajzës, babës, miqës, ka thënë pejgamberi alayhis salam, kush e thot 10 herë kulu vallahi, ben Allahu lahu baytan fil janna, Allah ja ndërton një shtëpi në xhennet. Kjo është dituri, ja ke mësu. Edhe ai e ka mësu, e ka thonë 10 herë kulu vallahin edhe çdo ditë e thot. Ti e po sebeb ai që po thot kulu vallahin, edhe pëdon me janë ndërtu Allah një shtëpi në xhenet. Apo dikun e ke mësu një Kur'an, një harf, dikun e ke mësu një abdes, edhe ai po vazhdon në atë punën, se vapët ty kanë me të ardhsin ke dynja dhe në botën tjetër. Hoxha jam që më ka mësuar mu Kur'anin, çyshu një vogël për moshës 6-7 vjeçare, ai sot ka ndruar jetë. Ai më ka mësuar Kur'anin, ai ka qenë sebeb, unë sot lexoj Kur'an dhe bëj vepra të mira, se vapët i shkojnë hoxhës teme që është në botën tjetër. E para është ilman 'allamahu wa nashara, e dyta wa waladan salihan taraka, e kalon një fëmijë të khairit. Që ky prindi vjen me djalin e vet në xhami dhe mëson, e edukon, ja mëson islamin, dinin. E babai i vet kur ndron jetë, ky nuk ka harron babën e vet. Qof djali apo vajza bën dua për babën e vet. Çdo punë të mirë që e bën e vladi, qof sadaka, qof dua, qof lutje, ju shkojnë edhe prindërve. Sikur sot që kemi rastin për Rametliun i cili ka ndru jetë para një Samia, po goverdari, lusim Allahun edhe për përmendni pi hutbes këtu, familja, djali vet ka vendos pasi që dini pe xhamis inshallah taala e keni, domethën ka një
sandviç apo hamburger apo një pleskavic për shtëpitë babës kanë vendosur dhe kjo është domethënë sadaka për shpirtin e vdekurve, gjithashtu duaja, lutja apo haxhi apo çdo punë të mirë që e bën e vladi, prindërve ju shkojnë edhe për zgjallëmi edhe për vdekjen edhe është sadaka e rrjedhshme. Pastaj e treta është wa mushafan warratha. Kuranat që i kemi të nderuar vëllezër në gjuhë të ndryshme, gjermanisht, turqisht, çdo gjuhë që ki Kuranat e shtëpia ose blejna Kur'an, shpërndoju njerëzve, jep jo, le ta lexojnë Kur'anin. Nëse ata e lexojnë Kur'anin, ti ke me pas sevap sim ke dynjë dhe në botën tjetër. Asa ka me lexuar Kur'anin, asa të tjerë do ta lexojnë çat Kur'an që i dhon ti, dhurat të tjerëve, ti në botën tjetër, sevapet kanë me të ardhur në kontën tonë për aty në njerëzve që kanë lexuar Kur'anin, ndoshta kanë me lexuar gjenerata. Au masjidan bana, ose ki ndërtu diku një xhami, ose e bë pjesëmarrës i ndërtimit një xhamie, apo je antar i asaj xhamie, ki gjurmë në atë xhami. Je antar, ndihmon një objekt për me mu fal aty namazi, mu mësu aty fëmijët, mu bë punë hajrit në xhami e ti e sebeb, qëse kjo xhamia ka mu vazhdu kështu të vazhdimisht gjenerata ti në botën tjetër, se vapët kanë me të ardhë kontën tonë dhe tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Au bejten libni sebilin bena, ose dikush ka nevojë për një shtëpi me marrue. Si ka mundësi, s'ka parë. Do të ti ke mundësi diku na më marrë një shtëpi, ose ke mundësi më bëti sebebçar, më mbledh parët, më mbledh tollat edhe dikujt një fukaras më ndërtu një shtëpi 6.000, 7.000 deri 10.000 euro, i marrësh dy shpërblime. Shpërblimin që ki tubu ato parët edhe shpërblimin që ja ke ndërtu shtëpin, ai rënon me familjen e vet aty, ti ndoshta në botën tjetër se vapët shkajnë sadakatul xharie të rrjedhshme deri atë ditë kur kemi takuar Allahun subhanahu wa taala, ose me qenë një bunar. Qelin një bunar, qof për veti, qelin një bunar për babën, për nonën që kanë ndru jetë, ju shkon sadakaja vazhdimisht deri në ditën e kiametit. Ose ajo sadaka e cila jipet kur jeti shëndosh, s'ki kur gjoj, se zakonisht njerëzit na thinë telefon hoxh, babën e kum smut, djalin e kum smut, naj kurban, naj sadaka. Jep sadaka çatere kur s'ki kur gjoj, je rahat. Japish një sadaka kur je rahat, je i shëndosh, edhe kjo konsiderohet sadaka rrjedhse për ty, e merr shpërblimin tek Allahu subhanahu wa taala. Këtë hadith më thonë e transmeton Ibn Majah, kurse Sheikhul Islam Al Albani thot është hadith hasan, është hadith i mirë. Elusim Allahun subhanahu wa taala të gjithëve neve dhe juve dhe muslimanët, Allahu të na bëjë prej atyve njerëzve me bu punë të xhairit ya Rabbil Alamin. Elusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na shtojë xhairin. Lusim Allahun xhelalu që mesin ton dhe mesin e muslimanëve Allahu t'i largoj përçamjet. Lusim Allahun subhanahu wa taala të smorit tan, të vdekurit tan, të smorit tan Allahu të i shëroj, të vdekurit tan Allahu të mshiroj ya Rabbel Alamin. Lusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu të na shtoj diturit dobishëm. Allahumma irfa maqtaka wa ghadabaka anna. Allahumma irfa maqtaka wa ghadabaka anna. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. وأقم الصلاة.